Nominimet, për menin temin, janë konë nominime jo mjaftu shumë strategjike, por kur ka që si nominime, pastaj bëhet pak problematike me konë nominim i mirë, apo den, se për shembull në këtë nominim ku do duhej realisht me konë veç Angelo, Kristi edhe ata tjerë që kanë marrë pjesë në luftën e fliqur për me bo Zarfin e Zi me goditje, që ka qenë shumë e ronë, s'janë, është Greta, që është marrë rrezikumja sipas meje, po pjavloj juve më tregu kush menoni, dhe mendoj që për shkak të antivlerave që i prezanton, do duhej me dal Kejsi, jo Greta. A e shini edhe ju njëjtë, a do duhej me dal Kejsi, apo tashti këto dramat me dy femna në shtëpi këtina ja sigurojnë edhe disa ditë, mos të themi javë, qëndrim brenda shtëpisë, sepse me ka gjëra këna qef na mu marrë, ah, po, e dy femna i kanë shtëpi, tash a thu, cillën pe puth, cillën pe bën, cillën pe don. Qysh e mendoni ju, kush mendoni ju që do del nga shtëpia dhe pse?